qytetarë, të nderuar përfaqësues të medias. Dëshiroj t'ju informoj se në kuadër të zhvillimit të samitit të Komitetit Politik Europian, që do të mbahet në kryeqytet në datë 16 maj, janë ndërmarrë një sërë masash sigurie me qëllim garantimin e rendit, sigurisë dhe mbarëvajtjes së këtij eventi ndërkombëtar me rëndësi të veçantë për vendin tonë. Kemi marrë të gjitha masat e nevojshme për pritjen, shoqërimin, sigurimin dhe përcjelljen me sukses të miqve tanë evropianë. Me këtë rast, kërkoj edhe një herë mirëkuptimin e Komitetit të Kryeqytetit dhe jo vetëm për kufizimet e përkohshme në qarkullimin e njerëzve dhe mjeteve, të cilët janë të nevojshëm për garantimin e sigurisë dhe mbarëvajtjes të samitit. Duke pasur parasysh numrin e madh të delegacioneve të nivelit të lartë, Policia e Shtetit ka planifikuar dhe do të zbatojë masat e mposhtme. Bllokimi të zonës së samitit nga ora 06 deri në 18 të datës 16.5.2025 do të jetë i paaksesueshëm nga këmbësorët dhe mjetet i gjithë perimetri i sheshit Skënderbej ku do të zhvillohet aktiviteti, perimetri i cili përfshin nga kryqëzimi i bulevardit Jean d'Arc te kryqëzimi i rrugës Myslym Shyri, nga kryqëzimi i rrugës Ibrahim Rugova me Myslym Shyrin deri te kryqëzimi i bulevardit Dëshmorët e Kombit në urën e bulevardit. Nga kryqëzimi i rrugës Myslym Shyri deri te kryqëzimi me rrugën e Kavajës dhe rrugën e Durrësit, rrugën Dedë Gjon Luli, rruga Urani Pano, në vazhdim rruga e Barrikadave deri te kryqëzimi i rrugës George W. Bush nga bulevardi Zogu i Parë deri te ish cirku. Nisur nga ky perimetër kufizues i zonës, bulevardi Zogu i Parë në drejtim të sheshit Skënderbej do të devijohet tek Ministria e Drejtësisë, këtu bëhet fjalë për automjetet. Rruga e Durrësit do të devijohet tek Ministria e Arsimit dhe Sporteve. Rruga e Kavajës do të devijohet tek semafori tek Xhamia. Rruga Myslym Shyri do të devijohet tek kryqëzimi me rrugën Sami Frashëri. Rruga e Dibrës do të devijohet tek Selvia dhe rruga Hoxha Tasin do të devijohet tek kryqëzimi i rrugës Tefta Tashka. Bllokime të akseve rrugore. Bllokime të plotë të aksit rrugor për qëllim sigurimin në rrugkalimin e delegacionit që vijnë nga aeroporti Nënë Tereza dhe pikat e tjera kufitare si Hani i Hotit apo nga Morina, në datë 14.5.2025 nga ora 22 deri në orën 23 do të ketë bllokim të plotë të lëvizjes së automjeteve në aksin rrugor aeroporti Nënë Tereza Rinas, hyrja në autostradën e re Thumanë Kashar, autostrada Tiranë Durrës, mbikalimi i Kasharit, kryqëzimi tek ish-sheshi Shqiponja, Unaza e Re, krahu Astirit, kryqëzimi te Pallati me Shigjeta, rrethrrotullimi i Saukut të Vjetër, rruga e Elbasanit, Hotel Plaza. Në datë 15.5.2025, nga ora 8 deri në 24, do të ketë bllokim të plotë të lëvizjes së automjeteve në intervalin e kohës së lëvizjes së delegacioneve në aksin rrugor Aeroport Nënë Tereza, Rinas, hyrje në autostradën e re Thumanë Kashar, autostradën Durrës Tiranë, mbikalimi i Kasharit, kryqëzimi te ish sheshi Shqiponja, Unazë e Re, rrethrrotullimi i Saukut, rrugë Elbasanit, Hotel Plaza, W Bush, rruga 28 Nëntori, rruga e Dibrës, rruga Urani Pano, sheshi Skënderbej, vendi i aktivitetit. Po kështu në datë 16.5. Në orën 06:30 deri në orën 11:30 do të ketë bllokim të plotë të lëvizjes së automjeteve në aksin rrugor Aeroport Nënë Tereza, Rinas, hyrje në autostradën e re Thumanë Kashar, autostrada Durrës Tiranë, mbikalim Kasharit, rrethrrotullimi sheshi Unazë e Re, dhe rrethrrotullimi i Saukut, Hotel Plaza, George W. Bush, rruga 29 Nëntori, rruga Dibrës, rruga Urani Pano, sheshi Skënderbej, vendi i aktivitetit. Në datë 16.5.2025, nga ora 13 deri 18 do të ketë bllokim të plotë të lëvizjes së automjeteve në aksin rrugor sheshi Skënderbej, rruga George Bush, Rruga e Elbasanit, rrethrrotullimi Sauk i Vjetër, Unaza e Re, Krahu Astir, autostrada Tiranë-Durrës, autostrada e re Thumanë-Kashar dhe aeroporti i Nilit, pra jemi në momentin e kthimit. Nisur nga këto bllokime në këto orare të orare qytetarët dhe drejtuesit e mjeteve luten Këto janë disa nga rrugët që do të bllokohen.